Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Zgjedhjet e rregullta për kuvendin e Republikës së Kosovës do të mbahen më 9 shkurt 2025. Me anë të dekretit, presidentja Vjosa Osmani e ka udhëzuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që t'i ndërmarrë veprimet të nevojshme për organizimin dhe mbajtjen e zgjedhjeve. Nga KQZ-ja deklaruan se do t'i ndërmarrin të gjithë hapat ligjor për të filluar me përgatitjen e zgjedhjeve të rregullta për kuvendin e Republikës së Kosovës. Zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi tha për RTK Live se së shpejti ky institucion do ta miratojë planin e aktiviteteve për organizimin e zgjedhjeve. Sipas tij, vendosja e afateve dhe plani i aktiviteteve do të thotë përcaktim i sakt i kohës se kur fillon dhe kur mbaron një aktivitet zgjedhor. Qytetarët e Kosovës po vazhdojnë konvertimin e patent shoferove nga ato ilegale në ato të Republikës së Kosovës. Zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elshani, tha për RTK-n se deri dje janë konvertuar mbi 6000 patent shofer. Ministria e Punëve të Brendshme e Kosovës e ka zgjatur afatin për konvertimin e patent shoferove deri më 23 gusht. Por pas kësaj date është paralajmëruar se policia do të marrë masa duke shqiptuar edhe gjopa. Pikat kufitare me Serbinë vazhdojnë të jenë më të ngarkuara dhe gjatë ditës së sotme, sidomos pikalimi në Merdar. Qendra kombëtare për menaxhim kufitar në përditësimin e të dhënave ka për të ditur se pritje më të mëdha ka në Merdar, te Dheu i Bardhë dhe në Muqibab. Në Merdar për të dalë nga Kosova po pritet deri në 5 orë, në Muqibab po pritet deri në 2 orë gjysmë, te Dheu i Bardhë mbi 1 orë. Organizata Botërore e Shëndetësisë më 14 gusht 2024 ka shpallur Mpox Emergjencë Globale për Shëndetin Publik për herë të dytë brenda 2 vjetëve. E Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka dalë me rekomandime për qytetarët të cilët udhtojnë në Afrikë. Edhe pse në Kosovë ende nuk është raportuar asnjë rast me Mpox, ndryshe të njohur si lie e majmunit, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka dalë me disa këshilla për të gjithë qytetarët që vijnë nga vendet e Afrikës të prekura nga kjo sëmundje. Në njoftimin e institutit thuhet se ndonse lidhjet e udhëtimit ndërmjet Kosovës dhe vendeve të Afrikës të prekura nga Mpox janë të rralla, duke u bazuar në rekomandimet që Qendra Evropiane për Parandalimin dhe Kontrollin e Sëmundjeve ka dhënë për shtetet e BE-s. Instituti jep këshilla udhëtimi për qytetarët nga Kosova që për çfarëdo arsye u bie të udhtojnë ose qëndrojnë në vendet afrikane. Disa nga këshillat e institutit janë praktikimi i higjienës së duarve gjatë udhëtimit, të shmangën kontaktet me kafshët dhe njerëzit e infektuar. Nëse personi është infektuar, atëherë duhet të shmangën kontaktet seksuale, të bëhet vaksinimi e gjithashtu të izolohet dhe të kërkojë ndihmë mjekësore. Instituti njofton se këto rekomandime synojnë të minimizojnë rrezikun e infektimit dhe të ndihmojnë në mbrojtjen e shëndetit tuaj gjatë udhëtimit. Inspektorati Policor i Kosovës njofton se ka arrestuar edhe një person tjetër lidhur me rastin e vrasjes në Ferizaj, të dyshuarit me vendim të prokurorit të caktuar masa e ndalimit për 40 tetor për shkak të dyshimit për bashkëryerje të veprës penale vrasje rënd, sipas Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Ndërkaq që mbrëm në fshatin Bibaj të komunës së Ferizajt, një person është vrarë me armë zjarri afër një salle dasmash. Lajmin për RTK ka konfirmuar majori Qazim Reka, zëvendës drejtori policisë për rajonin e Ferizajt, ku sipas tij dyshuari për kryerjen e kësaj vrasje është një zyrtar policor, i cili me urdhër të prokurorit është arrestuar, të cilit i është caktuar masa e ndalimit 48 orë. Policia e Kosovës ka bërë të ditur se gjatë 24 orëve janë regjistruar 112 aksidente, prej tyre 30 me lëndime, ndërka 72 me dëme materiale. Policia gjithashtu njofton se gjatë periudhës së njëjtë janë shqiptuar mbi 2000 gjoba në trafik. Në raportin e saj 24 orësh, policia njofton se janë arrestuar 28 persona për vepra të ndryshme penale, 19 janë dërguar në mbajtje. Presidenti Amerikan Joe Biden ka thënë se është optimist se mund të arrijet një marveshje arpushimi në Gaz. Çdo shenjë për parimi në bisedimet e Katarit konsiderot si thelbësore për të shmangur që lufta në Gaz të shndërrot në një konflikt të gjithanshëm rajonal. Ne jemi më afër së kur, ka thënë presidenti Amerikan pas raundit të fundit të bisedimeve, duke shtuar se ai po dërgonte sekretarin e tij të shtetit në Izrael për të vazhduar përpjekjet intensive për të përfunduar këtë marveshje. Mes shqetësimeve se Irani mund të nisë një sulm ndaj Izraelit për vrasjen e liderit të Hamasit Ismail Haniyeh në Teheran, Biden tha se askush në rajon nuk duhet të ndërmarrë veprime për të minuar këtë proces.
Hamasi ka shprehur skepticizëm për shanset për një marrëveshje dhe pa përmendur mundësinë një armpushimi. Izraeli tha se vlerëson përpjekjet e SBA-të ndërmjetësve për të bindur Hamasin nga refuzimi i tij për një marrëveshje për lirimin e pengjeve. Në një deklaratë përbashkët të kohëve të fundit, SBA, Katari dhe Egjipti deklaruan se kishin paraqitur një propozim për një armpushim dhe marrëveshje për lirimin e pengjeve që zvoglon boshllëqet midis Izraelit dhe Hamasit. Çdo shenjë përparimi në bisedimet e Katarit konsiderohet si thelbësore nga qeveritë për të shmangur që lufta në Gaza të shndërrohet në një konflikt të gjithanshëm rajonal. Ndërmjetësuesit thanë se dy ditët e fundit të diskutimeve të armpushimit kishin qenë serioze, konstruktive dhe të zhvilluara në një atmosferë pozitive. Zyra e kryeministrit Izraelit Benjamin Netanyahu nënvizoi nevojën që ndërmjetësuesit të vazhdojnë presionin e tyre ndaj Hamasit. Ndërkohë operacioni ushtarak i Izraelit në Gaza po vazhdon me urdhra të rinë evakuimi për disa bloqe në veri të Khan Yunis dhe Deir Vala, duke zvogëluar edhe më tej zonën humanitare. Izraeli tha se bloqët ishin bërë të rrezikshme për civilët për shkak të akteve të terrorizmit dhe gjuajtjes së raketave dhe mortajave drejt Izraelit. Ajo që tani po e bën nevojën për një marrëveshje armpushime dhe më urgjente është fakti se virusi i poliomielitit po çarkullon tani brenda zonës humanitare të caktuar nga Izraeli në Gaza, ku qindra mijëra palestinesë të zhvendosur kanë kërkuar strehim nga luftimet. Në Bavari të Gjermanisë janë shkatruar dy kulla ftohëse të një ish termoelektrane bërthamore nga shembjat e cilave janë krijuar rreth 55.000 tonelata rrënoja betoni. Në Grafener Heinfeld të Bavarisë në Gjermani, në mënyrë të kontrolluar janë shembur dy kullat ftohëse të një ish termoelektrane nukleare. Termoelektrana në veprimtari komerciale kishte nisur punën në vitin 1982, ndërsa ishte mbyllur në vitin 2015 si pjesë e planit të qeverisë gjermane për t'u larguar nga energjia bërthamore. Kullat tashmë të shembura në themele kishin një bazë me diametër prej 105 metra. 64 metra kishin diametrin në krye, ndërsa të larta ishin 123 metra. Nga shembja e kullave ftohëse është parapar të krijohen rreth 55.000 tonelata rrënoja betoni. Të ndëruar shikues, ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.